İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده وحبيبه ورسوله لفظي أشت بر الله سبحانه وتعالى أندي أفرسكويم جوهنتان اللاقيم جوهنتان دوكثان الحمد Lillah. Elhamdülillah. Salavatet ja qejmë selam të dashurit ton Muhammedit alayhi salatu vesselam, i cili për këtë muaj të bekuum ka urdhëruar thënë Allahu xhalleshanuhu prej pesë specifikave të Ramazanit, Allahu xhalleshanuhu i thot xhenetit, i fol xhenetit se e ka kriju vetë. Stolisu dhe hjeshoju, sa ata që kanë vujt në këtu në këtë dynja, ta shdojnë më knaqët e ti. Një shembul kështu identik, bujmë me thanë, si kur një punëtori mirë që janë shtë jashtë shtëpijes, edhe një grue e mirë mrenda shtëpisë. Ai burri lodhët tërë ditën, jashtë shtëpis, gruja lodhët ditën në mrenda në shtëpi, po kur vjen burri, i gjanë kretë gjerët. Kur t'i gjojnë një një qetrin që shdo, dashuria është reciproke pastaj. E jo ti kur t'vjen burri që atëherë në mbramje, mu qua jo, kishe po pastroj, kishe po bëj gjellë, kishe po laj tesha, kishe. Këto jenë grate me keqardhje, jo të mira. S'po thamë të këqia. Po jetë mira. Qështu është feja, është shumë madhe. Shiko, Allahu Gjellëshanuhu gjenetit për i thët, stolisu hjeshoju, se ata që kanë agjeru në dunja, kanë më artë të titësh, agjerusit. Për i këshiri që të sot, para se me hinë gjëma që tu, në këtë, në lajmet e mesajit, në internet. 8 persona në zeherorën e stanë tërgut, 800 metra po është po hartë si firin edhe iftari. Po thëtë në pak punem të ashtë Ramazan, reduktim kemi të punës, po ja puna ka breqet, po thëtë. Shikoni, sot kënë lajmë, që ta shune, shikova për ne. 800 metra në në tokë, a i po agjeron. A logarita i 800 metra, shka ka mbi kokë. A logarit? Vëllahi e logarit, shku 800 metra e më thalë. Unë uftojshë për disa viteve në për Evropë, vishëm kohët Ramazanit ka njërë këne, ani i shifësha mëslimanë shqiptarët të hangër në aeroplanë. Bile, dhe një burë jo shumë një mirë, edhe lipke birë me bi, mes qëllit dhe tokës. Dalimi madhë. Ama kë ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem i jep shembul njerëzimit në vendet mat liga. Sikur që, pa i prej zëherorës 800 metra në thëllësi po agjeron. Kynalt në rafsh tokës hije, burë 50 vjeç, 20 vjeç, 60 vjeç, thëtë unë e smoj. Para qëtë vetin, o sheqerin, o gjakun nalt, o gjakun poshtë, o diabetin e kam të pruar, nuk e di shka është këj muslimani. A Ramazani është një muj që i shëron të gjithas mujet. Deri tash prej lajmeve që po i përcjallim të freskta televizive, të studiuzve të Ramazanit, mbi 16 muje e shëron agjerimi. Këto prej shkencëtarve, hoxhallarët s'folim për smuje. Unë të kalzoj hadithin që ka thonë pejgamberi,
agjeroni sharon. Ato një ata që e kanë këtë detyrë me bon hulumtim në laboratorinë e vetë, shka kante, kante, a e dit. Ama shiko far burra ka këtë. Subhane ke jarëp. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, filimin e ka rahmet, mshirë. Subhane Allah, kush kini vrejt që të vitet e fundit. Gjdo filim të Ramazanit, edhe si vjetë pse ke 10 ditë ma vunë, të fresk të aditet, vjetë kanë qenë, të fresk të aditet në qërëshorë, par vjetë kanë qenë, të fresk të aditet, bile, bile, vjetë e par vjetë në qërëshorë, kemi pas ditë ftoftë të Ramazanit. Po thamë, subhanallah. E ta shtrupi o adaptu, aj që agjeron. Aj që nuk agjeron, edhe s'ka iman në Allah ati mja bo, jo 3 ditë, po një ditë me thonë agjeron, jo, mërë, po sonë, unë desë, unë desë, thotë, unë vdesë. Ata fëmin 8-9 vjeqë po agjeroj, 8-9 vjeqë o qu, po më tregon një hoxhë Shkodrës, gjali 9 vjeqë o qu, me hangër si fyrë, se fëmija nuk kanë shërë, në atë mëlejnë shërën e kemi. A, fëmija s'din shërë. E babës po agjeron, gjali 9 vjeqë, se gjatë lagjës, në atë lagjë po agjerojtë dhe po flitët nesër o Ramazan, sonë të agjonin si fyrë, edhe fëmija që ka folin, shka hani ju në sëfyrë, shka boni ju në sëfyrë, këj fëmi 9 vjeqë, s'ka pas shka me thonë, se as baba as nëna s'qohën, edhe kameti, s'unë po merë pjesë në muhabet, kur s'ki e material, sa i që ka material, dhëtë, babu jam ka ble drenza, babu jam ka ble qërshia, babu jam ka ble mish, në mami jam ka gatu e sante për sëfyra në klinë, a i ka material, këj fëmi 9 vjeqë, s'ka material që ka me të regu. Pse baba dhe nëna s'pa gjerojnë. Kër u bësë i fyri, u që me këshu në kuzhinë që ka ka. Dhe tash qilat fjoke, qit ket fjoke, qita dras e qil ket dras, u bon pak zhurbë në për kuzhinë, u që baba. Shka e të bon? Tha përdu me hangër si fyrë se në agjerim sot ka e. E tash baba i erdi turpë, a i 9 vjeqë, shka me bon hebre, thash. Po, po, babi, bashkë hamë, që tash. A i sa gjëronë te. Po tash u tërpënu e prej fëmis, e pyta u takova për e 4-5 ditve ma të hoqë, thash, shka u bon me babi në ati i qunit. Tha, mashallah, tha, kem ja gjeru, së dhe vlajve, tash pa gjëronë, edhe kretë familja pa gjëronë. U bon se ve fëmija. Ky muj është i quditëshëm, qëfar begatit e më dha ka. Nësë mundim me i ledzua, ashtu, vëllahi, ama qudira ka. E uveluhu rahme mshirë. I dyta mes i mujit, e që në mes në jemi, është magfira, falje e me kateve, falen. Allah i falë 10 dite mes, me ka thonë pejgamberi, janë që falen, Allahu gjëllëshanu hu gjunahat, i falen gjunahat. Në historinë tonë islame ka qudira, në pak dim, shka ka qudira në pak dim. Më nami me shfletua me këqyra, një këne më histori e gjatë kjo, periud 1400 vjeqare, që shqit burra kanë kaluën këtë tokë të zotit. Ka qenë një prej burrave 100 vjetë mas pejgamberit diku, afër 100 vjetëve, me emnin keni ndëgjue Ebu Jusuf e Thekafi. Po, unë dhe ju të regoj, tash që ju të përcilni. Ose Haxhaxhi. Haxhaxhi një mret i muslimanve zulumqar. Ama, ju hini pak në internet edhe shkrune Ebu Jusuf Thekafi, ose shkrune Haxhaxhi. E kini një filmin edhe Shqip. Haxhaxhi. A di për mu njoftu e me rastin. E filmi është shumë i çuditshëm, se është i përpunuar prej ulemave të musliman, nuk është skenarist ai, një artist i perëndimit tani në herë prej hoxhallarëve. Nuk ka dëni gënjeshtër në ta. Tash ky Haxhaxhi çka ka bën gjatë kësaj periudhe të vet? Boll zullum mbytje sa dush ka bën. Por në mesin e të mytmeve e ka mytë edhe sahabi, shokin e Resulullahit, se ky ka qenë prej tabive më vonë ka. Cilin e ka mit? Zubair ibn al-Awamin. Zubair ibn al-Awamin.
për të cilin para dy javëve kemi kallëzuar atë hadithin që transmeton Zubair ibn al-Awami, fjalën e pejgamberit, që ka thënë pejgamberi, po ju vin juve smujet e të parëve të lasht, kadal, kadal. Hasedi edhe zilia edhe mlëfi. Hasedi mranda në shpirt, kur të rritët, rritët se nxaj mranda, del jasht. Kur del jasht, bëhat urrejtje. Kur bëhat urrejtje, jenë gjendje me luftu e vllahun e vladin babën. Që të hadith e ka transmitua, edhe ka thonë, kjo është smuje ruse. Ka thonë, nuk ruen leshin e ftyrës, po e ruen dinin të hupën. Që tu e kini ndëgjua kush pënaj për cjellë më regullë gjërat. Qëtë njeri e kam e të Zubairin. I kardë vdekja. Vdekja i kardë. Me e parë në film, atë artistin që e ka përreqit vdekje në ti, trishtohësh me shiku. I kardë vdekja shumë e keqe. Ama ka bo një dua në para vdekjes shumë të quditshme. Saj kriminel, katil po, ama muslimon e konë. Qafir në së një thonë, saj muslim ka qenë. Muslim, muslimon, katil. E, zoti madhë. Kretë pëthojnë për mua që ke bo zulum të madhë. Këtë dua për e bënë. E, zoti madhë. Kretë pëthojnë për mua që ke bo zulum të madhë. Ama ja Rabbi, o Zoti jem, rahmeti jytë është maj madhë se zulumi jem, ja Rabbi. Rahmeti jytë është maj madhë se zulumi jem, ja Rabbi. O dhe ka vdek. Në këtë periud, keni ndëgjuë për një person, për një alim, për një djetar të madhë. Ai ka qenë Hasan el-Basri. Hasan el-Basri, Hasan el-Basria, alim prej Basrës, Basra e Irakut. Ai kur ka vdek, o Zot, ka thonë nga modestia, po e bojt një dua të ti që e ka bu haqqaji. Na gjinohë kemi shumë, po rahmet jytë është maj madhë se gjinohë tona. Apo kuptoni esencën e magfiretit, faljen e mëkateve në këtë muj. Ka pas se njerës lanë historinë e vetë prej sinceritetit mas lanë shkronja të cilat derë ditën e kiametit përdorën brez pas brez. Subhaneke ja Rab. Mandej, njerës të mirë kërë vdesin, rezultatet e tyne kanë më vazhdua shumë shekuj. Jo pa, shumë ka me vazhduhe. Ndoshta sa ka rezultate njerës të mirë, mas vdekjes, ndoshta gjatë jetës nuk i kanë pas ato rezultate. Sa Allah ja u falë më katët edhe rezultatet e tyne që i kanë mbjallë një metë në popull, japin fryte. Do të veqoj prej kësaj edhe një tregim të çuditshëm. Kini ndëgjua ju për mezhebin Hanefi, na jemi Hanefi. Mezhebin Maliki, mezhebin Shafi'i, edhe mezhebin Hanbeli. Katër mezhebin. Mezhebin Hanbeli është Ahmed ibn Hanbeli, udhëheqësi i saj, imam i mezhebit. Ebu Hanife, Maliki, Shafi'i, edhe Ahmed ibn Hanbeli. Ahmed ibn Hanbeli ka vujt, e vujt prej khalifës. Po e detyron me thonë për Kur'anin që ka nuk ashtë. A i ka ngull kom, me vrasje s'ka. Sa që i kanë thonë Ahmed ibn Hanbelit, këshyre se po gabojshe për shesish, se kreti kanë së ytë e ti, po thaje ti keqë një fjallë u metin e prishe. Se lokomotiva që është bënje, unë me prish gjematin, prishet këtë të lovitet, si ta ma është mirë, mahët. Aso kështua? E qëndron Ahmed ibn Hanbeli, qëndron fort. Nuk devion në këtë drejtim prej dhunës që ka pas prej qeverisjes zëmanit vetë. Kur vdes Ahmed ibn Hanbeli, ja falin namazin e hoxhës Ahmed ibn Hanbel 2 milion musliman.
Cenaze namazin ja falin 2 milion musliman. Kur shohin krishtiant mas vdekjes ti 2 milion musliman e ata jetën kur e kishte gjallë se ditën vlerën kanë pranuar islamin po na dit 200.000 krishtian. 200.000. Asa rezultat kja? Sa ke punua ti? Sa ke punua ti? Që një tjetër si ti më thonë e shëduan la ilaha illallah për shkak të sjelljeve korekte tuat. Ku jeti me gjithë mu? Allah i na bëftë të marë të mirë. E Allahu Gjellëshanuhu në Kur'anin famlartë ndëgjone shka pëthetë. Ajetin të cilin sot një javë kini ndëgju paka shumë. Wasari u ila magfira. Garoni, nëzitni, ecni shpejt, vraponi. Wasari u ila magfira. Ku? Ku falen më katët. Ku falen më katët? Namaz, zëqat, agjerim, hajëllëk, sadak, sjelje të mirë të prindve, sjelje të mirë ndaj popullit, mbrojtje të vatanit, mbrojtje të popullit, mbrojtje të sigurimit, sadakate ndryshme, shkollim të mirë, edukim të fortë, moral, karakter, larg haramit, pastrimi sofrave, pastrimi ushqimit, halal djersen, osari u ila magfira. Vraponi, ku janë veprat e false, çka ju falen juve, edhe mua. Edhe përja bashkan gjithë. Wasari u ila magfiretin vë gjennetin. Edhe drejt gjenetit që duhet me hinë gjenet. Të cilit Allahu për i thoi ka ditën e kiametit, fjeshoju, stëlisu, se të është kërkanan me uknashat atë ti. E në këtë mujtë madhë, qka është një pikë shumë quditëse, një pikë shumë e fortë. Në hadithin e pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam, theksohet, ka thonë aleyhi salatu e salam, se në këtë muj, Allahu ju lavdrohet me legve, me laqeve në qijel, me veprat e mirat njerëzve në tokë. Manën mend këta, Allahu ju lavdrohet me laqeve në qijel, ju krenohet dhe lavdrohet me veprat e robëve në tokë. Pse bre me veprat e tona? Pse neve s'pona lavdrohet me veprat e melekve? Melekt o vlazen jenë pa epsh, pa kojtje. Na jemi me kojtje. Shkojsh me marë abdes u i ftoftje, i etur, i eshtuar? Shejtani thëtë. S'po të shekë kërkush, të marë abdes. E luftojsh nefsin mrenda, për e luftojsh. Ose në familje që s'ki të drejt gjatë ditës, ose ushqimi, ose i duhen gjia që o bojmë varun në tym. Luft. Edhe ti po tërhiqesh, për hatër të kuj, për konë. Por Allah, e Allahu thëtë robë të mijën qëta. Ju thëtë me legve. E pejgamberin fund hadithit për në përësit të një neve, për në përësit, për në thëtë. Garonin veprat mira, tregoni Zotit me qka po, tregoni Zotit me qka po, krenohet me ju, me qka, qfar atribute keni? Tregoni? A i jep iftar, kjoja që në fukaras pa e pa hiqë të shpia, a i qetëri respektojnë babën edhe nënën. Të baba dhe të nënën që tu kom e fol një fjallë, se tash e Ramazan, tash në e zgatim pak, po ju s'kini më hangrë me pi, kafe s'ka, makjata ekspres s'ka, ma mirë me nëjnë gjami. Po baba e nënën i ka kretat mirat, kur gjonë s'pi mungon, babës tem, nënës teme, tesha t'i lahën, buka pi bohën, ketë, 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 ketë.
Ndonë e mirë, çka dhe më thënë, respekti i prindit. Ndonë e mirë, kush i ka babën e nënën. Unë e u kërtalisa, s'kam më tash, asë njanin. Pështova. Kush nuk kini pështu halaj, kini gjallë, ndonë e mirë. Ka artë një bari, një qoban. I ka rujt delet. E ka artë të shpia. E i ka gjetë babën edhe nënën në gjumë. Këto e ka të regua pejgamberi jo une. Tregim që pejgamberi e ka të regua. Edhe tash ka marrë tomlin qumshtin e deleve mja dhonë babës edhe nënës. Për kërë ka artë e shpia, ata i ka gjetë në gjumë. Tash t'i kërje në gjumë me të dhonë, a i shka për mbi e shma prishe gjumin, e vlerësesh gjumin, apo ja, së këtë ashtë me fjetë. Shka për banë djali, nga një mirë kush i kini prindët gjallë. Shka për banë djali, tamlin qumshtin, për pret baba dhe nonat në qohën për gjumit. A vetë edhe duhet me fjetë kjo, a s'duhet me fjetë e? Për pret, deri ata të qohën për gjumit, e tira hatoje me tamën, për babë, për nonë. Po e prejtë. A bënë sëtë dikush këta. Mirë po, ajë që e ka bënë që ta, që ki që bëni, të ka ra një ditë në zorë. Me një shpel, ka ra shumë shi, ku me hi në shpel, dhja një guri ma vëp e ta zedere në shpelës. Me ku me shkutësh, ashtyhet guri. Ej, zëtë, nëre mirë, të kini në hadith për këthim Shqip, gjene këto tre personat e shpellës në internet, se e kini në internet. Tre personat e shpellës, lutjet e tre personave të shpellës, një prej atyne në unë për e përmendi. Që banin? Tha, o zëtë i mazë, ne pa që banë këtë respekt të prindve për hatër tëndë, për hirë tëndë që duhet mi respektu prindet, ma qëllë këtë shpellë. O dhe u qëllë shpellë. Se ajë që e kam qëllë, e qëllë në këllaj. Ajë që e kam qëllë, e qëllë këllaj. Ajë me më qëllë, tisën e qëllësh. Se për një dikush, e na, s'ka qare zoti pa bon ka buzë. Ha, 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 ku ku me ditë, shqiptari që shdhërë. S'ka qare pa bon zoti ka buzë, se shka ka me bërë që tërse. Ose dhe une hi në gjenet me zërë, si e bugjeli. E bugjeli që shtu ka thënë, na hi në gjenet me zërë para muslimanëve. Hi në shëti në gjenet ti, se më su bo aty National Park. Hi në shëti në gjenet me zërë. Allahi na i përmirsoft akhlakin ton, moralin, karakterin. Allahi na i përmirsoft sjelljet tona ndaj prindve, ndaj familjeve tona, ndaj evladve, ndaj vlaznive njëni me tjetrin që muhabetet si janë kërkund hiq. Allahu Gjellëshanu unë këtë imet e përmirsoft prej rranjes së ti. Allahu Gjellëshanu unë e bëft kabul të gjitha ibadetet e kulu kauli hadha wa estagfirullah e li velekum, thoni estagfirullah, Allah ja u falë gabimet. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salat wa salamu ala Sayyidina wa Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ju vë të gjithëve nikosisht të dhe ju falenderoj për pjesëmarje në iftarin e pronshëm kush keni qenë. Ata që s'kanë ardhur kanë dënim. Dënimi më organizua iftare. Më vlazruen këtë mujë. Elhamdulillah, kush s'keni qenë e shihni edhe në internet, kanë marë pjesë prom 600 vetë. Elhamdulillah. Allah i shpërbleft këtë lagjen të cilën për shërbejt është 30 vite, edhe i shpërbleft të gjithë rinin, edhe ata donator, edhe rinin, edhe shërbimin të gjithë, që Një namaz u bon bashkë këtu në gjami me plët gjëmat në namaz të akshamit
Allahu Gjellëshanu të gjithë dhe kabul jeboft. Andaj kemi edhe gjysën e Ramazanit, gjysën e morëm shkoj veç, gjysën tjetër, kemi punë prap tjera, inshallah. E tash Ramazani ka iftare, ka lexim të Kur'anit, të hatmeve, hatme për veti, jo me pare. Lexim të hatmeve, respekt, ibadet, dua, lutje, fukarat me i shikue, me bon veprat mira të cilat në fund është një hadith i pejgamberit, fundin mja vunvullën, fundin, se fundi është kryesore, është itqun minen nar, amnestia Allahut është funksionale në fund të muajit. Allahu Gjellëshanuhu të gjithve në i falë gabimet dhe në shpëtoft prej zjarit të gjehnemit. Inna Allahe ve me la i ketehu ju salluna ale nëbi, ja e ju helledhina amenu sallu alehi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallejta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, inneke hamidu mejid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barekta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina, inneke hamidu mejid. Allahumma ansuri l'islam wal muslimin wa izza l'islam wal muslimin wa ali kelimet el haqqi wa d-din ya rabbel alamin. اللهم انصر إخواننا في كل مكان يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة إن الصلاة